Në gjykatën e posaçme antikorrupsion është zhvilluar seanca e parë gjyqësore ndaj ish-kryetarit të Bashkisë Durrës, Vangjush Dako, i cili është nën akuzë për shpërdorim detyre. Në përfundim të saj, Dako u shpreh se ka kërkuar gjykim të shkurtuar pasi nuk ka prova të reja dhe se çështja mund të zgjidhet në këtë fazë. Gjykim të shkurtuar kanë kërkuar dhe personat e tjerë në proces, Fishiri Farruku dhe Ardian Bulku. Ndërkohë që Fatmire Jupi, Farzilet Hajdëri, Adnan Toçila, Diana Dedja, Bashkim Salilari dhe Hanza Reka kërkuan që çështja të ndahet nga ju Vangjush Dakos dhe se dosja tyre t'i kaloj drejtësisë së Durrësit. Si argument ata kanë thënë se akuza që rëndon mbi ta nuk është kompetente për t'u shqyrtuar nga gjykata e posaçme. Përgjigjen për këto kërkesa trupa gjykuese do ta japë më tet korrik. Ish kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako, u arrestua në muajin qershor të vitit 2023 me urdhër të prokurorisë së posaçme dhe u la në arrest shtëpie në shkurt të këtij viti, pasi s'pak nuk arriti të përfundojë hetimet e caktuara nga gjykata brenda fateve. Ish kryebashkiaku akuzohet se ka kryer veprën penale shpërdorim detyre në dy raste. Njëri rast ka të bëjë me ndërtimin e një pallati në Durrës 11 vite më parë, i cili u shëm nga tërmeti në nëntor të vitit 2019, dhe rasti tjetër ka të bëjë me një tender për ndërtimin e një shëtitorje në vitet 2014-2015, që i ka shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 18 milion lekë.